Seksioni i dekriminalizimit pranë prokurorisë përgjithshme ka përfunduar verifikimin për kryetarin e bashkisë së Hasit, Miftar Dauti, i cili rezulton të mos ketë probleme në vijimin e ushtrimit të mandatit. Sipas verifikimit, prokuroria ka konstatuar se ai ka qenë dënuar gjatë komunizmit për largim nga kampet e përqendrimit, si edhe ka ndryshuar generalitetet, por këto nuk bëjnë shkak që atij të ndërpritet mandati. Ndaj Dautit, SPAK ka nisur një hetim për deklarim të rrem të formularëve pas një denoncimi në adresë të prokurorisë së posaçme se ai ka qenë i dënuar në Kosovë e Serbi, akuzat të cilat duket se nuk janë provuar. Pas këtyre gjetjeve, mandati i tij pritet të konfirmohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve.